Inflacioni në Eurozonë ka prekur rekord të ri në tetor, ai është 10.7% më I lartë se në tetor të vitit 2021. Me këtë nivel, shkalla vjetore e rritjes së çmimeve në 19 shtetet që përdorin monedhën euro mund të arrijë deri në 10.3%. Në Shqipëri, rritja e çmimeve ka arritur në 8.1% në shtator dhe pranë këtij niveli pritet të regjistrohet edhe tetori. Në vendin tonë, burojen për këtë normë të ulët rritjeje në krahasim me Evropën, e ka vendosur çmimi energjisë elektrike I cili nuk ka prekur faturat e abonentëve familjar dhe të biznesit. Në zonën euro, energjia vlerësohet të jetë rritur me 42%, edhe çmimet e konsumit kanë ndikuar me rritje 10%. Rritja e kërkesës për produkte dhe shërbime të tjera pas pandemisë dhe lufta e Rusisë në Ukrainë, besohet se janë dy shkaqet kyçe që kanë ndikuar në rritje të inflacionit në shumë vende të botës. Disa organizata botërore kanë paralajmëruar se bota mund të përballet me recesion global vitin e ardhshëm.